Të dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot në datën 12 dhjetor I vitit 2020. Sot jam me mikun tim Gjergji Thanasin dhe do të flasim për protestat që po ndodhin në ditët e fundit në të gjithë vendin. Protestat që kanë zënë të gjithë Shqipërinë bëhen si pasoj e revoltave popullore që kanë shpërthyer në Shqipëri kunder ati që unë quaj regjimi laik-katolik I qeverisë së Rilindjes. Që nga marsi I vitit 2020, kur Edi Rama së bashku me general Sander Lleshin instaluan diktaturën e koronavirusit në vendin tonë, ku njerëzit u mbyllën me dhunë nëpër shtëpira, ku general Lleshi nxori tanket për të trëmbur autoblinda, se s'kemi tanke për të autoblinda, sepse nuk kemi tanke nga që na I ka shitur Pantimajko dhe I ka shkrirë, nxori autoblindat dhe mitralozët nëpër rrugët e Shqipërisë për të trëmbur shqiptarët. Ne në Shqipëri kemi parë një seri incidentesh ku të drejta tona demokratike janë hequr njëra pas tjetrës në emër të diktaturës së koronavirusit. Dhe sigur thot edhe populli shqiptar që ujku do mjegull, regjimi I Rilindjes Edi Ramës ka përdorur justifikimin e koronavirusit për të instaluar një regjim totalitarist, autokratik në vendin tonë. Megjithatë, shqiptarët kanë vazhduar që të rezistojnë. Në datën 7 dhjetor, do më thënë 5 ditë më parë, në rrugët e Laprakës, në Tiranë, është vrarë një djalë 25 vjeçar, Klodian Rasha. Ky u vra pasi djali në fjalë nuk zbatonte diktaturën e koronavirusit ose përndryshe orën policore. Është përleshur me policët e patrullave të Shqiponjës, të cilët më pas edhe e kanë vrarë. Si pasoj e kulminacionit të dhunës së qeverisë të Lleshit edhe të Ramës kundër qytetarëve, ne prej disa ditësh po dëshmojmë në të gjitha qytetet e mëdha të Shqipërisë protesta dhe përleshje të qytetarëve kundër policisë. Do të bani po dhe në qytete jo shumë të mëdha, si për shembull Pogradeci, që nuk mund të quhet qytet I madh. Po, po përhapet protesta. Po kemi një hapje të madhe të protestave. Gjë e mirë dhe e keqe e këtyre protestave është se deri tani ne nuk shohim një leadership, një udhëheqje. Partitë e ambasadës amerikane, Partia Demokratike e Lul Bashës, Partia e Rudina Hajdarit, janë pothuajse në një linjë me partinë e regjimit sundues socialist. Ato nuk janë duke udhëhequr masat nga që marrin urdhra nga ambasadat perëndimore. Dhe çfarë po ne dëshmojmë është që të rinj, adoleshent, fëmijë në moshën 18 vjeç kanë dalë nëpër rrugë, po godasin me gur, me hekura mbi policinë e dhunshme, e cila ndërsa më herët vriste sikur vrau Klodian Rashën. Në këto momente përdor gaz lutësiellës, bote të ujit, arrestime, ndalime, kërcënime masive. Situata është shumë eksplozive. Dhe këtë gjë e ka kuptuar edhe kryeministri Hajdut që ne kemi Edi Rama, I cili pas vrasjes së Klodian Rashës kur ishte në New York dhe bënte pazaret e tia me oligarkët Amerikan për blerjen e vaksinës së koronavirusit, Rama u kthye urgjentisht në Shqipëri.
Pasi u kthye, gjë e parë që Rama bëri është që sakrifikoi gjeneralin katolik, pretendentin apo të përzgjedhurin e Vatikanit dhe Ismail Kadares, Sander Lleshaj, të cilin kisha katolike dhe Vatikani kanë patur qef që ta bëjnë edhe president të Shqipërisë. Shumë nga dhuna policore që ne kemi dëshmuar në Shqipëri në këto muajt apo vitet e fundit, ka patur nga pas dorën e mirëditorit Sander Lleshaj. Por Edi Rama, I cili sillet në mënyrë makiaveliste, apo sikur Herold Antipa, për të, apo Argipa I Biblës, për të shpëtuar kokën e ti, a I jep edhe vetë Jezu Krishtin, po ti vi nevoja. Dhe për këtë Rama detyroi generalin e ti katolik Sander Lleshaj që të dorhiqet dhe në këto momente e gjithë Shqipëria është në kaos. Për personat që mbajnë mend kur Berisha ka ardhur në pushtet në vitin 2015, në qofse nuk jam gabim, në atë ko Berishës ju kthye nga Siria ish shefi I shikut Gazidedja, ishte edhe një djalë dritan mishta I cili kishte studiuar në Libi. Në atë kohë Rama doli duke bërë deklarata që thoshte Berishës po I kthehen generalët nga Siria dhe nga Libia. Tani është momenti që Rama po heq qafe generalët e tij që I ka patur të sugjeruar dhe të propozuar nga Vatikani dhe nga Ismail Kadareja, po I bën koka turku për të shpëtuar veten e tij. Në ndihmë të regjimit të hajdut të Rilindjes, dje kanë dalë edhe ambasadat kryesore perëndimore, britanikët, amerikanët, gjermanët, të cilët në farë mënyre janë munduar që të legjitimojnë regjimin brutal dhe ekstremist katolik të kryeministrit Rama. Megjithatë, çfarë ndryshon me këto protesta që ne po kemi sot, me protestat që janë bërë më herët, është se këto protesta nuk I udhëheq Partia Demokratike, nuk I udhëheq Lulzim Basha dhe ambasadat perëndimore nuk dinë se me këto flasin që t'i shuajnë këto protesta. Këto protesta udhëhiqen nga adoleshent, për shembull në Tiranë, njerëz që vinë nga provincat, që vinë nga zona sikur Kamza, Bathoria, Fresku, Alidemi e të tjerë, shumë janë adoleshent, njerëz të pashpresë, njerëz të varfëruar, njerëz që nuk kanë asnjë shpresë për të shkuar fjala bie në Londër apo në Berlin që të punojnë kesh, njerëz të cilët qeveria e Rilindjes I trajton si bakti. Dhe kjo urrejtje ka arritur kulminacionin e saj me vrasjen e Klodian Rashës. Protestuesit thonë, sot u vra Klodian Rasha, nesër do të vritem unë. Pra, ka ardhur një moment ku durimi popullor nuk mban më, edhe pse janë të pa udhëhequr politikisht nga shumë parti që janë bërë tradhtare dhe që ndjekin diktatet e ambasadave të huaja, tani po kemi një shpërthim urrejtje popullore. Unë dhe Gjergji I kemi mbuluar paka shumë këto protesta, dhe Gjergji ka qenë me protestuesit në rrugët e Durrësit, ku ka parë çfarë ka ndodhur në Durrës. Dhe fotografuar. Në anën tjetër, unë jam duke ndjekur protestat që po ndodhin në Tiranë, dhe ne jemi këtu që të diskutojmë se çfarë do të ndodhi pas kësaj. A do të mjaftoj koka katolike e Sander Lleshit për të zbutur shqiptarët dhe shpëtuar Edi Ramën? Kjo është pyetja. Gjergji, është rradha jote. Ata që ja kam thënë në një prej videove që kam bërë me ju Olsi, Sander Lleshaj që të bëj kujdes, sepse një lloj si çudoi që Eugen Becit, që futin burg ato muslimanë të shkret të mjerë, do thoja, të papajshëm me vendim gjykate të formës së prerë, pra jo se e them unë ose Olsi, ashtu të përfindohet dhe Lleshaj, ose Gjeral Lleshi që I thoja unë me shumë respekt. Falni, do t'jemi qik banal, po mashkull jam, kur maro pun me kondomin,
E hedhën kohë plenave kur je me edukat. Kur je pa edukat, si kryeministri Rama e hedh mbi dyshemenë e dhomës hotelit. Kështu përfundoi Lleshaj, më parë Eugen Becit, besoi edhe të tjerë hierarkë të lartë të policisë shqiptare në nivel drejtorë drejtorie të përgjithshme, në ofta dhe ndonjë drejtor drejtorie në qarqe të policisë shtetit, do të përfundojnë si shefi I tyre gjeneral brigade Lleshaj, që unë me respekt I drejtohesha me shkrim dhe me gojë gjeneral Lleshi. Është krejt normale, Rama kur shiti dritan prifsin e ndjerë që I vurin dispozicion video në fashë me lirmetën, që Rama I lutej I shqip dhe anglisht, please do it, please do it, nuk e ka problem fare të shesi leshrat e Rilindjes qoftë meshkuj e qoftë femra. Pra ishte diçka e pritshme. Mbaroi punë, pra atë që I duhej Lleshi, e hudhi për tokë, se është edhe pa edukat, nuk e hudhi kështu si plerat. Problemi është që çështja është për te Lleshit të Lleshit. Çështja është se ka shpërthyer urrëtia popullore në rrugë. Jemi në nivelin e Tunizisë. Një zarzavëdhëgji I keq përdorur, I shtypur, I shfrytzuar, I dërmuar nga veprimet policisë tunisiane si ato të policisë bashkiake të zënjushës Erjonka të bashkisë të Tiranës, vendosi të dhe dijet. Diktatori famshëm Ben Ali që menon dhe që kishe gjithka në kontrol, shëtëroj në Arabi Saudite bashkë me një pjesë mirë pareve floririt vjedhur dhe vendi u shlirua nga diktatura. Kam frikë se kështu të ndodhe dhe në Shqipëri. Ndryshimet janë ambasada amerikane a do t'i qoj helikopterin si Stallion Ramës dhe general Lleshi si që a bëri Markosit dhe shefit shtabit generalit Fabian Ver në Filipine apo do t'i lejë në mëshirë të fatit si që a bëri të ndjeri Gjulani në mars 97-ës që e la rrugve me grun, me dy gocë adoleshente që me zorë shkoj me anijen 500 tonë që në Italiku, italianët e pritën si që nuk e meriton të ndjeri Gjulani kurse Amerikanët që 96 kam thënë dhe I ere prisin me topa, me minutemen, me ato karabinat besi, e lanë në mes 4 rrugëve. Unë besoj se Ramën do të lenë në mes 4 rrugëve. A do përfëndoj se Çaushesku bashkë me Lindën, apo jo, kjo ngjeret për të parë. Unë kam bërë disa statuse në Facebook-un tim me histori se si 22 djetor trupat speciale, u klas më duke queshin ato të sekuritatit, pra shërbim sekret rumun, e shtypën revoltën e popullit Bukureshtit, 23 mars, revolta si Feniksi, u rinjall nga zjarri, dhe e mori për para Çausheskun, Helenën e vetë, edhe I tufë sekuritati një rralisht budovi policisë e ushtrisë, tipike është fotografia e shefit të gjykatës të Timishuarës, I kështë edhe ndërime shumë të rrepta kundër protestuesve, dhe një gjeneral brigade të sekuritati që nga Bukureshti kishe shkuar të jetë men Timishuarës se si mund të shtype I koka rumunëve, hungarezve dhe zeklerëve atje. Është një fotografi tipike që tregon se çfarë janë shërbëtorëve të diktaturës. Po I parlamentoj shërbëtorët e bjysëm diktaturës, se s'ka takat ky drogariu surrëdit për diktaturë, që do përfundojnë si gjykatësi dhe oficerë gjeneral brigadës së sekuritatit në Timișoara. Po bëhen të një vjet, në Durrës ne kemi 14-orin, për vjetorin e 30 të demonstratës antikomuniste të Durrësit, ku Zinde ku da puste kokën, kryetari I shefi degës punëve të mërëshmi I para diretik Mugas, ka pëtë galakë, apo sekretari pari rrethit një skuqi, skuqi në zim skuqi, ka pëtë galakë, apo edhe shoku Pali Miska, që ishe I dërgumi Tiranës për një mu komunistët e Durrësit për të ashtu për kokën agentëve të CIA-s, të imperializmit, etjere, etjere. Ky është fundi Ramës, se si do jenë detajet, unë nuk mund t'i parashikoj, se nuk jam orakull I Delfit, por po hecet me hapa të shpejta. Në Shqipëri kemi situatë para revolucionare. Kush merr vesh nga glosëri, nga fjalori I politikës, e kupton se çfarë po them. Me këtë rast I drejtohem zotrinjve të antiterrorit, që janë të lirë të më padisin mua për tentativë për të përmbysur rendin kushtetues me vonë. Ashtu si Agron Nano 90-ën akuzonte demonstratorët e Elbasanit demonstrata e 14-orit,
që tentonin të përmbysnin pushtetin organizatë ndërrevolucionare për përmbysjen e pushtetit popullor me dhunë, dhe të akuzojnë që duan të përmbysin rendin kushtetues me dhunë. Jemi në situatë para-revolucionare. Si që tha dhe Olsi, ka një gjë të re. Ambasadat e huaja, nuk ka rëndësi, është madama ambasadorja Kim, është shkëgjësia e ti Gjigi Soreka, përfaqësuesi i Brukselit në Tiranë, është ambasadorja ambasadës italiane që s'ia di emrin, apo është kjo madama ambasadorja e ambasadës franceze, nuk kanë kujt të telefonojnë. Nuk ka më që i bëjnë telefon Lulbashës dhe Lulbasha e qonë turmën i herë ke parlamenti, i herë ke kryeministria në mënyrë që të lodhen njerëzit. Nuk kanë kujt të telefonojnë. Ramos nuk i telefonojnë do të se Ramos nuk po i funksionon pushteti. Një lloj Siberishës që ju finlandizua Renea në 21 janar, që jo vetëm nuk u bashku me Gosin, grupin operacione speciale për të rraur e për të vrarë njerëz, apo me ca element gardës republikës, si ai lupua që ishe ai Lulzim, si ky që bëri deputete, bëri drejtore, bëri kryetar partijës socialiste, që se bëri Rama. Renea nuk i bashku atyre për të rraf miletin, bides kam foto dhe filmime të trimave të Renes që muloshin me trup kalamajt dhe mostratagji anti-Berish në 21 janar. Dhe sot, Renea është e finlandizuar. E sfidoi zojnë e nderuar Kuko, zëvëns ministrën bjonde, simpatike, të punëve të mrençme, ta urdhëroi Renea të dalit të shtypi kokën atyre maskareve, demonstratagjive, atyre kokë palarve që po demonstrojnë për të ditën e 4, atë 5, sa i bit 4, në Tiranë. Eftoj zëvëns ministrën Kuko të urdhëroi Renea të bëjë këtë punë. Ose shtoj edhe zëvëns ministrin tjetër, zënjushën Lamarina, Lamarari, si e ka... Lamalari. Lamalari, zotëri, zotëri. Zotëri, apo, fali nga të roba, kërkoj ndjes. Pra, le ta urdhërojnë Renean, dhe i bindet urdhët apo jo? I ftoj ta ta urdhërojnë, e kam nga bim, po për hap fake news, urdhëroni. Ndhirën e urdhën me shkrim, bëjën i publike, nuk besoj se është sekreti bombës atomike apo me hidrogen shqiptare. Ne ta urdhërojnë Renean, tu ashtypi kokën, kokë palarve, që po na prishin pemën e vitit të ri, po na shkatrojnë drerët e vitit të ri. Edhe Santa Claus ka protestuar ka ambasadën amerikane. Po ka qenë fakt Santa Claus nga Poliveriu. Mos thjesht Gjergji se ti je musliman, nuk besoj që Santa Claus. Ti nuk beson. Duhet të jenë islamik ata që e kanë sulmuar pemën e vitit. Po ka që kishin ndjerë. Ishin aty çunë 14 vjet. Ka që kishin ndjerë. Dhe sa duhet kishin ardhur edhe nga Irani për këtë. Jo, këto kanë ardhur nga Siria. Nga Siria. Janë ato terroristët e Iranit që janë Siria erdhën. Jihadista, okay. Tani Gjergji ta kthejmë pak serioze. Sot është sulmuar Partia Socialiste në Shkodër, është djegur. Partia u sulmua selia qendrore e Partisë Socialiste në Tiranë. Në Tiranë po sulmohen institucionet e korruptuara të regjimit të Rilindjes. Jo të korruptuara, të paligjshme, të antikushtetuese, të korruptuara gjysmë skeqes, antikushtetuese. Pra, çfarë tregon kjo? Tregon që ky mblef popullor që po shpërthen në këto momente, po arrin të artikuloj atë që partit që i kemi të është të quajtura opozitare, por që janë vendosën nën kontrolin e ambasadës amerikane, nuk po bëjnë për të rrëzuar korrupsionin brutal të qeverisë Rilindjes. Qeveria Rilindjes, sigur është përmendur edhe për rekrutimet në policinë e shtetit, ku për shembull ky bandilli hajdaraj që vrau Klodian Rashën ishte djali i një militanti që dogjën Shqiprinë në vitin... Një militant vrasës. Vrasës, nga ata që dilnin me tre gishta. Se ti e sërë, si ke dalë fotografi me tre gishta. Unë jam sërë. Po tre gishta dhe atyre s'quen. Ato nuk s'quen. Atyre u ka ngellë vetëm i gisht, po se ti ke tre gishta. Dhe, do më thëmë, policia është inkriminuar, administrata është inkriminuar. Unë edhe ti e dim shumë mirë që duke filluar që nga universiteti ku unë jep jam si mi dursi. E mos hyë aty se është puna e organizatës terroriste FETO. Të lutem, nuk duhet kem punë në gjylenin. Do me thëm, që nga rekrutimet në universitete, e deri në polici dhe në të gjitha degët e administratës, bëhen ose me kurvni, ose me partishmëri.
edhe me lek, ose me euro, si thua, me franga zicerane. Ose duhet i paguash lek rektores së Universitetit X, ose duhet i jesh pjesë e kultit të gylenistëve, ose duhet i jesh kurva e ndonjë ministri apo profesori, ose duhet i jesh... Profesorës kanë gjëndorë, hypke deputetë, deputetët, po mirë, edhe ne i profesore e bënë atë modë. Po, po, me rrasë. Ku gjenë mundësi? Me rrasë. Ose duhet i jesh militant i freshit. Dhe, në që se shikon, personat që demonstrojnë, nuk janë këta oligarkët, hajdutrit, militantët, partijak, që kanë qenë në pushtet sa me pëdën edhe me pësën, por është popull i thjeshti dëshpëruar. Jemi në 90-ën, kur pranvera Hoxha, gosa diktatori, tha, po zgjohen kafshët nga gjumi. Kafshët shqiptare, po zgjohen nga gjumi. Mjerës, laborpronarët e shqiptarë që kanë përtejgjur. Pra, po zgjohen kafshët, po zgjohen ata persona që Qeveria Rama i ka trahtuar në çdo lloj aspekti. I ka përdhunuar. I ka dhunuar me taksa, u ka mbyllur bizneset, i ka rrahur, i ka mbyllur në për shtëpira. U ka sekuestru çadrat e shiut, policia bashkiake e rion Kabelis, ati që shiut se çadra, sepse prishte ekonomin e tregut në Tiranë. Këtyre fakirave, Qeveria e Ramës, apo edhe evangelistit e rion Veliej, nuk i lë asë që të shesin fara në për rrugët e Tiranës. Këta persona me mbylljen edhe të koronavirusit nuk kanë më edhe mundësin që të bëhen hajdut apo spaçatar droge në për rrugët e Londrës apo Berlinit. Që të marin azil nuk marin dot nga që Rama ka nënshkruar një serë marveshjes me Evropianët dhe Britanikët ku e ka deklaruar Shqiprin një vënd të sigur të originës. Tani këta persona që nuk kanë më siguri, që nuk kanë më buk, që nuk kanë më një parti që mund ta mbështesin, që do t'i japi shpres, këta kanë dalë në limitet e tyre, kanë marë gurë dhe po sulmojnë policinë, po sulmojnë institucionet dhe për më tepër po sulmojnë institucionet e pushtetit të makinerisë së Partisë Socialiste. Mua më kujtohen vitet 90-91, kur ne, djemët e kombinatit dhe Tiranës, sulmuan me gur organizatat e frontit demokratik, partin e punës së Shqipëris dhe përleshëshim me policin gjakatare të Ramizalis. Në qofë se në vitet 90-91 një ju vërsulën partisë së punës dhe rëzuan pustin e Enver Hoxhës, sot po të shikosh rinia i është vërsulur ministrisë së brëndshme, selive të Partisë Socialiste, kryeministrin. Rama po sillet sikur Ramizalia në kohën e tij, kanë nxjerr policët në rrugë me makina. Më keq se Ramizalia, se Ramizalia nxorri policët, po dhe pardesyt e bardha. Ky s'ka pardesyt bardha. Po, dhe kjo është, domethënë se në qoftë se Ramizalia nxorri pardesyt e bardha grefthyë sikur Gramos Pashko, Berisha e të tjerë, që të bonin një tranzicion të but të pushtetit. Njeri tanë cega ke ura danë. Njeri tanë cega që ndaloj tanket që ndaloj me tanke qytetarët që të hynin drejt blokut, Rama nuk është kaq i zjuar. Shpresa e ti janë Amerikanë, por që mund të atrahtojnë në qëfar do loj momenti, dhe sikur të kujtoj fatin e zhullalit. Dhe fatin e zhullalit dhe ne nuk e dim nëse Rama do të përfundoj si Markosi, që Amerikanët do t'i sjellin helikopter, apo do të përfundoj ndoshta si Gulbudin, jo Gulbudin, ja harrova një nga këta sunduesit e Afganistanit, të cilët... Hekmatjari, ke... Jo, nuk ishte Hekmatjari, ishte një tjetër i cili kur... Na Gjibullahi, e varë në Kabul. I cili përfundoj i varur në Kabul, ose ndoshta si Ben Aliun i Tunizis, të cilit i hapi derën Arabia Saudite dhe... Nuk mund t'ja hapi Eritrea këtita, se të shkojë në Eritrea. Në Eritrea besoj se do shkojë Pandeli Majko në qofë se bje regjimi me gjithë mujahidinët iranian, por ka shumë mundësi që Rama të marri strehin politik në Emiratet Arabe. Deri për para pak javësh, unë besoja që ndoshta mund t'ishte Erdogani, sepse ka... Jo, e shiti Erdogani. Ka gojë të liga që thonë që Rama ka fshehur parat në Turqi edhe Erdoja ndoshta i ka dhuruar edhe ndo një vilë në Bosfor, por me traftin që a i bërë... Jo, i ka heq paret nga Halkbanku. I ka heq nga Halkbanku. Dhe me traftin që Rama i bërë Erdoganit duke bërë pazar me Greqin,
Besoj se të vetmit që mund ta mbështesin Ramën mund të jetë në Emiratet Arabe në rast se këto proteste. Edhe Sultani i Omanit ka hyrë vizat për shqiptarët. Një sukses i madh i diplomacisë shqiptare. Hoqën vizat me sultanatin e Omanit. Unë nuk besoj që Vatikani si një katolik i rilindur mund t'i japë strehim Ramës, e nuk besoj asgjë ndo një vënd sigur Azerbajxhani mund ta mirëpresi atë. Rama ta harroj Shëban, se ati sapo do më thënë të bje regjimi Amerikanët do t'i refuzojnë vizën, dhe mendoj që vila e Surrelit herët apo vonë mund të kthehet në një shtëpi muze, si kur shtëpia e Enver Hoxhës që është në blok, apo ky, si quhet, ky bunkarti që ka marrë po, me një euro. Me një euro dhe do më thënë... E japim koncesion një euro. Shqiptarët ndoshta të kenë fatin, sigur kanë fjela bie iranianët në Teheran, që vizitojnë sarajet e shahut të Iranit. Para palatin Golestan, të quhet. Palatin e Golestanit dhe mund, ndoshta edhe ne mund të vizitojmë në të ardhmen sarajet e Surrelit. Unë kam vizituar palatin e Golestanit, kishe jo Rolls Royce ajo, që ishin katë vakra kështu, por me vizitu sarajet e Surrelit, ma të furën ultramoderne dhe shumë shtrejnë për pjek poqe, balte, ose me këto gravinat e... Pa të halen që e kanë mes domës. Edhe ajo shumë interesante. Se, që e kemi kreativ kryeministri. Është shumë artist, a i shau Irani, Pahlavi, ka qenë shumë prozaik. Kurse ky është artist. Shumë konservator. Konservator. Se shahu i bënte, banjot i bënte me mure, kurse gojtë e liga flasin që kryeministri unë i ka pa mure, që do më thonë mes domus. Po, kryeministri në fakt... Si në këto kampet e Xinjiangut. E Xinjiangut. Që detyrojnë ujgurët që kur të shkojnë në hale, të shkojnë para njëri tjetrit e dështë në privatsi. Po, dy vetë bashkët që jetë në hale pa privatsi. Kjo mund të fushë Shqipëri në rekordet Guinness, besoju, do më thonë, nga që kjo kryeministri unë si basketbolist dhe piktor që është, që ka dështuar të dyja mos ka mund të hyjë në histori tek fundit dhe kjo do jetë arritje për kombin ton në trim heroik dhe Iliro Pellask. Kur kam qenë burgun e Spaqit e premtova komandantit të madh Spaqit, edhe mas 92-shit përfundoi gardiani thjesht, kishe shpinë në kombinat për koincidencë ai, që unë do vinë Spaq, do paguj 3 ose 4 dolarë amerikan për të hyrë se do bëhet muze. Të shtova se kam bërë ala muze, por besoj se në këtë parashikimin tim që bunkeri Surrelit do shndrohet në muze, besoj se nuk do të dështoj, jam gati të paguaj deri në 7 dollar vetëm për të vizituar bunkerin e Surrelit. Edhe në qoftë se kryeministri i jashtëm ia jep Carlo Bolinos në mënyrë që të blej favoret e tij mediatike? Patjetër. Do të ndajmë Carlo shoqë. Oh, kam respekt veçantë për Kollovarin. Atë që akoma Carlo Kollovari meriton lekë të mia deri në 7 dollar biletën. E meriton Carlo Kollovari. Grazie Carlo, ti ringraziamo tanto. Atëherë, dalim pak të çështja e general Lleshit. Qërë me ndonë që të ndodhi me generalin tani pasi ka rënë nga... Si generalin e ngrefën shumë Ismail Kadareja, shkruanin e duan për president. Unë kam parur shansin që të flasë edhe me disa demokristian e thonin ky ishte kandidati unë që du të abonim. Në vitin 2012 pati një incident, në qofë se si jam gabim për vitin, kur president Nishani e shkarkoj, kemi patur atere rok mirë ditën, kishën katolike që dolën me zjarë, do më thënë duke mbroj general Lleshin. Tani që u hësh nga puna, qëfar me ndonë mund tjetë karriere e generalit? Atëre, që në kohën kër i ndjeri Rok Mirdita është nërru në avokat publik dhe mediatik të këti Lleshit, ka kaluar shumë ujë po shturës, unë di pa unë burë, pak më shumë se të dhe të garantoj, që nga prifti angles katoliki Santa Lucias, kishës ndurës, e deri kë maltezi që është... George Frendo. George Frendo. Në sigur e kishin e që Frendo. Jo mërë ti u përpoj që Ramat i bëndi intri që i ka dha në këtë në shtetësi në meta dhe i përbën rezikë komtarë për Shqipërinë, po punë në Ramën është. Të gjithë këto nuk e donin dhe nuk mund të imaginonin se si një katolik i mirë mund të mbysi popullin e vetë me gaz do cjellës, prodhim të Valjevos Serbis dhe të Haifas së Izraelit. Ato nuk mund të imaginonin. Si ka mundësi që një katolik i mirë si Alexander, do të thonë Sander Lleshaj, të shndrohet në një ali kimik të Shqipërisë. Mirë ky gjati do të bëj Saddam Husseinin, do të bëj reisin, kryetarin e Surrelit. Po ky katoliku jonë si ka mundësi? Ku është mëshira kristiane? Po të them, kina prifti anglezi, Santa Lucia në durë, së dhe ke, imzot Frendo, të gjithë kishin këtë
linjë me Lleshin. I sfidoj të thonë jo më së është vërtet. I sfidoj publikisht, nuk po flas publikisht, nuk po flas aty poshtë kafja, po flas para kamerës. A mendon se është i tremur Lleshin në këto momente? Po është i tremur, po, se po i ke privilegjet e shkretit, pa liru halase, të teorikisht vazhdon të jetë ministër, dhe sa të vi ministrja tjetër, a i po pëndeshet në problematik. E me që jemi këtu, zonë i gjerar brigade Lleshaj, i dorzua ato çelësat asaj më BMW-s dava i kina i kina 72.000 euro false ja dy fishova 72.000 euro i dorzua apo i keni ala më duket se është akoma shitje për 40.000 euro po s'po e blen njëri BMW-n duhet me kontaktu ajo të vllahat e Iranit më japin borx 40.000 euro ta blej po pse do pse për port okay. Atëherë dalim tek tema tjetër. Gjergji, çfarë mendon se është hapi tjetër i radhës i Ramës? Ai ja kputi kokën Lleshit, por revolta mbar popullore vazhdon. Rama është pozita e shahut të Iranit, të ndjerit Pahlavi, kur shkarkoi shefin e Savakut, policisë sekrete, si kishte vrarë pak demonstrues, dhe pastaj kërkuan edhe kokën e tij. Rama tani Lleshin e doji. Duhet zgjelli të djegë edhe një drejtor policie në qarqe, pastaj vjen rrava Bagjanakut, më thonë zat Escobarit Ballkanit, domethënë aty që këndojnë këngën jam fatos nga labëria, nga rrëzoma, nga vërria, drejtori përgjithshëm policisë shtetit, dhe pastaj nuk e di ku i vjen rrava të dorëzoj çelësat. Ai vjen rrava helikopterit, a nuk e di. Por tani i kërkohet komplet zinxhiri komandues i policisë. Pra 4-5 drejtorë, duke edhe ky drejtori antiterrorit, Çunigonit, i kërkohet këtë nga vërria, nga rrëzoma, drejtorit përgjithshëm policisë dhe pastaj kujt i vjen rrava. Se nuk mund thuhet që fajin e ka ajo ministra e kulturës, çka e ka emrin, ose kjo ministresha e re e arsimit, kjo kusha e ka Elbasanit. Tani, nuk mund themu që kusha e Elbasanit apo kjo Ministrisha e Kulturës ka faqe policia rrahu në mënyrë barbare. Me që jemi këtu në mënyrë më miqësore të mundshme, duke u bërë edhe nostalgjik se u bën 30 vjet nga ajo kohë, duhet i drejtohem me një apel personal shkëgjësisë së saj madam ambasadores Kim. Apeli im është ky. Kujdes me dënimin e dhunës. Mos bjerë ke nivelli i shëgjesis e ti Donald Lu, që në Bishkek ishe gatshëm të punon dhe me qeverin e re të dalme nga votat të vjedhura, nga zgjedhjet vjedhura, shumë a mirë se sa qeveria Rama, dhe kur u dojtë Bishkeku, sa i kanë tradita, dhe nuk është era parë që djegin në prajgjët e demokracisë kërë qytet në vetë, këto kirkizët, që boni, pa pik turbi shëgjesia e ti Donald Lu, asus kujtë, asus verë, faqë që do bashkëpunonte me opozitën që po merr të pushtetin. Okej, okay, madam ambasadore, kujdes, sepse ajo afroamerikane që është desk oficer, pra që është shefi i zyrës për Shqipërinë në Foggy Bottoms në Departament Shtetit, man shënim. Kujdes. Mendoj që do bashkëpunosh me qeverinë e re. Mendoj që nuk ke kujt të telefonosh. Alo, të rriqi njerëzit. Ej, je shumë dembele bashkë me stafin zonja ambasadore. Dembele mendore dhe fizike, vendos kontakte me njerëzit që kanë në dorë kyçet e Shqipërisë. Nuk i kanë dorë as Lul Basha, nuk i ka. Lene Ramën, lene këto kukullat femra që nxjerrë Rama, se që ishe një ministër që ka dashnori deputet socialist, ka kaptin bardh, që dolë dhe bërçullit në televizor. Zoja ambasadore, vendos kontakte me njerëzit që kanë në dorë kyçet e Shqipërisë. Nuk i ka Olta Gjashka, zoja ambasadore. Nuk i bindet as bosi, batalionin operacioneve speciale, as Olta Gjashkës, as ati mjekut që mban gradën doktor dhe profesor i asociuar që e kanë vënë shef shtabi. Mjeku shef shtabi ushtrisë, trala, po Shqipëria ka thonë dedja. Mirë që s'pasë në një kasap. Veteriner du ishe më mirë, veteriner jo kasap, se duhet me shkollë dharë, veteriner du ishe më mirë. Pra, nuk i bindet as bosi kësaj nusës e gjallitës, Olta Gjashkës. Letë më hedhin gjyqë që unë për shpiv. Letë qisi shkresën që ka zbatu bose. Ku janë autoblinat e bose që duhet të shtypin kokën atyre kokë palarve Tiranës që të nëtunë në Djegë dhe Selinë e pësës? Ku janë? Gjergji, Amerikanët, ambasadar Amerikanë ka dhënë njoftim për shtypi, ka parelenuar qytetarë dhe saj.
që të jenë të kujdesshëm. A di ndonjë zhvillim çfarë po bëjnë amerikanët për të paraprirë ndonjë përmbysje me dhunë të regjimit sipas shembullit të Tunizisë apo Kirgjistanit? Prapë bëhet nostalgjik për punën e dënimit dhunës që bëri kjo madam ambasadorja shqiptësia e saj Kim. Ka qenë shkurti, nëse njëshit sa ishin hapa ato që baptoret e para që i lejoj shokur amjist, edhe ishte një diplomat amerikan, Witt, sekretari tretë që do përgatiste nga nga teknike njofje, do rivendosin e marrëdhënien diplomatike, hapjen e ambasadës e tjerë, se kishe davajo punë, pare se të vinte Chris Hilli, ky Ryerson, ambasadori, Francis Daulongu, shefi stacionit e tjerë. Dhe duke hongër qofte, duke pi verë buti, e pysh, mërë po dojnë një komitet që ndrojët Parti Socialiste të Zhivkovit në mes Sopjes. Pasta i thash që tani nove dhe kjoj që dojnë një komitet në Parti se ishe priv. Dhe maj, java pare maj, të anfe një, këtu në Shkodër i thash. A e më citoj një nga jetrit e revolucionit Amerikanë, themelusit e Amerikës, që tha që pema e lirisë her pas here që lulzoi duhet të vaditet me gjakun e patriotëve dhe të tiranëve. Këtë unë kam një mësim që e kam këtu në kokë, nuk e kam harruar të sekretarit të tretë të ambasadës amerikane në vitin e largët 92 që përgatitë hapjen e ambasadës zotit Witt. Para se të dënoj vunën, të kujtoj djegjen e Komitetit Qendror të Partisë Socialiste Bullgare të Zhivkovit në Sofje, kujtoj djegjen e Komitetit Partisë Shkodër dhe pastaj të dënoj dhunën keselia e PS-së në Shkodër. O zonja ambasadore, kur Arusha Shkodrës nuk e mbrojti dot selinë e Partisë Socialiste, Arusha e asaj ish komunës Rrethinave, mund ta mbroni ju me fjalë, vërtet mendoni që ju jeni Jezu Krishti që bëni mrekullira që ecni sipër ujit e thet tash që ngjallni të vdekurit? O zë ambasadore, o myll pazari, Rama e ka marrë rrugën e gjeneral Lleshit. Mos investoni në një kaos të humbur. Mos investoni, sepse do vi një ditë që paguni pare kur e humni basën. Se ju jeni mësu që veni basën, po fitut mirë, po humës paguni pare të basën. Por Amerikanët, apo bëndu një të vizje në këtë kohë? Për të shpëtitë asitatyre? Unë i kam bërë një apel publik në Facebook, me qenë se shpërshqirë të kontaktorës gjërtarish ambasadën Amerikane, dhe e kam pyetur, është një anije paka shumë si bazë detare, si ka qenë baza Nahimov që pasaj u bo anija trektare Dajti, që quhet Hershen Udi Williams. Kjo baza lundruse, ka qenë duke bërë shërbime me marinën luftarake tuniziane. Nga kontaktet që kam pas me kolegë tunizianë, kam thënë që u ngjeri i qikatre atit kundër admiralit të marinës tuniziane, sepse u jera në shkurt shërbimes. Teorikisht, Hershel Williams duhet të kthehej në bazën në Suda Bay, në gjirën e Sudas në Kret. Nga sateliti nuk më rezulton që është Kret. Më rezulton që ka marrë drejtimin drejtionit në ofta ka hyrë në janë. Mund jetë koincidencë, sa jo mund të vi për balë Durësit, mund të vi për balë Tivarit, mund të vi për balë Zhelenikës, për balë që të themun Splitit, Rijeka, Fiumes, për balë Kapodistrias, për balë Rovinjit në Istria, etjere, etjere. Por, kjo bazë në ndrusë amerikane, po shkon drejt Adriatikut. Me drejt jonit e më pas Adriatikut. Letë më akuzoj një po përhap panik, po unë kam një hanç, thot anglezi, kam një bëshim të brëndshëm, që më duket se kemi të bëjmë me një larkëpamësi amerikane, unë i respektoj shumë amerikanët për larkëpamësin dhe për një orit që kanë, që po përgatitem për një silver waking bis, operation silver waking. Silver wake. Shikoni në Wikipedia dhe da kuptoni se qëfar është Operation Silver Wake Peace. U këtë. Dhe, kam frikë se këto rambrat e qenë, këto gishat e ramës, edhe këto trimat e ramës me minifun, kam për njëllur, si njëllja baskupi shkreti, ishe burë dhe trim, në ato knetat, diku për te ishmit, si që lanë anglezet që i hypen
asaj në ndecës dhe ikën. Kam frikë. Kur anglezët shiten Abbas Kupi në vjeshtën e 24-ës, imagino se që i bëjnë ramrave të partijës socialiste të Rilindjes Amerikanët. Qofsha gabuar, sigurisht thënë qofsha gabuar. Sot, Gjergji, mediat njoftojnë që regjimi Ramës ka nxjerrë sërish autoblinda nëpër rrugët e Tiranës. Djegja e selisë së PS-s në Shkodrin nuk u do ju u thyë u vandalizua e pash ca fjalë po sulmi pash paga shumë të kujton sulmin kundër komitetit qendror që ndodhi në Shkodër komitetit të partisë të rrethit partis në vitin 90 në 2 prill 91 ishin tani pyetja është se çfarë do bëj Rama next. Dje policia u kthye në një, domethënë bënte luftë macja me miun me protestuesit në Tiranë, tek Jundurës ishte më e përmbajtur. Jo, ishte shumë e përmbajtur me përjashtim të një polici nga këto militantë budalloqë që se kuptojnë se çfarë po luhet, që udhënoi një protestues. Jo, më çfarë protestuesi, gazetar, kameraman të syrit të vetë. Po, edhe në Tiranë kemi patur vënim të gazetarëve. Bides unë i bërra thi Republike drejtorit policisë Lorenci Ndurës, që është policë shumë profesionist, oficer policie shumë profesionist, i shkolluar me përvoj që duhet të përjashtoj nga policia shtetit të policin që dhunoj gazetarin, kameramanin, me motivacionin shkeli betimi. Sepse në qofë se nuk e pushkaton e i, me rritjen e protestë në Ndurës, unë parashikoj rritjet protestë sot, në ofta jam gabuar, ose unë nuk jam në Nostradamusi, Rama ka për të shqitur zotin Lorenz, do thot a i poshtri e ka fajnë, si barsaletat me palvatë që unë e në vejë zindja, mos e ka banë kryet vetë me meti. Pra ndaj, a i policë duhet të preashtojnë nga policia shtetit me motivacionin, shkelje betimi, në mënyrë që policët tjerë të mos vendë dorë mbi gazetarë. Gazetarë ishën kryet e tyres, nuk po shisë drogë, nuk po vjithë e shpia, nuk po përdhunon të nëjë femër, nuk po bëdhe trafik armësh. Ishe me kamerë në dorë. Në kjo se unë godas polici kryet detyrës, unë hymë burë dhe mjetë ma bëjmë. Ama, kur polici godet gazetari në kryet detyrës, me beqë, se nuk mund të thuet që jo po dokument identifikimi, jo po në njau që të themon se ishe Balili a i Eskobari Balkanit, nuk mund të thotë këtë. Pra, a i polici minimumit duhet përjashtohet nga radhe policisë shtetit me motivacionin shkelje betimi. Po së përjashtohet a i, do të qëtohet, besoj, urejtja popullore në Durrës dhe jo vetëm, dhe Rama, si frikaca kjo është, si legend kjo është, si qiti të ndjeni pripti, si qiti këtë gjeneral brigadë Lleshin, do shesin dhe drejtorin Lorenz të policisë Durrësit. Vjen keq sepse është polic shumë profesionist, shumë i zoti, me përvojë si oficer policie, duhet marrë masa, ose a i do bëhet rrufe prici ku do bi urejtja popullore, dhe do e shesi Rama si të shetë. Tani, Gjergji, pyetja ime finale është që të shohim pak se që do ndodhi në të ardhmen. Si kur përmënda, sot regjimi Ramës ka nxjerrë autoblinda në për rrugët e Tiranës, rrezikësh Lleshi i dorëhequr që i bën prap këto manovra. Dje, policia ka luftuar me protestuesit duke i gjuajtur atyre edhe në përrugica. Edhe në përrugica, duke i ndjekur njerëz që nuk kanë përdorur fare dhunë, thjesht protestonin dhe kërkonin rrëzimin e regjimit, përmbysjen e diktaturës dhe instalimin e demokracisë në Shqipëri. Sikur përmenda në hyrje të kësaj bisede, gjë e mirë deri në këto momente është se ambasada amerikane nuk po arrin dot që të fusi Lul Basharat e Rudina Hajdarët edhe Hajdarët e tjerë që ata kanë. Nuk ja varë njëri Hajdarët. Nuk ja varë më njëri dhe do më thonë këta PD-istët, Hajdaristët, Lulistët nuk përdoren dot mos si grefthyes për t'i thënë qytetarëve të revoltuar shkoni në shtëpi, se gjithë e kanë parë lojën. Ambasada amerikane merr Rudinën, merr Lulin, i thotë ty do të bëj ministër, ty kryeministër, durohet edhe 6 muaj, dhe populli ka parë që asgjë nuk ndryshon. Ka një urrejtje masive kundër diktaturës të koronavirusit që u instaluan nga regjimi i Rilindjes. Kjo diktaturë, sikur përmenda, është ekonomike, politike, sociale, dhe në të gjitha aspektet. Dhe qytetarët e kanë parë që edhe në qofë se Amerikanët bëjnë rokat, heqin, edin, sjellin, lulin, sërish do tjetë pëthuj se njëta gjënë. Tani,
Sulmi i Shkodrës sot ishte shumë signifikativ për ditën për diell, jo, dhe ambasada amerikane ndoshta përdori këtë voltanën e Ademi si e ka emrin, femra që thoshte, "Ua, un jam distancuar, mora në telefon 126, mua mami pse e bën këtë?" Me gjithë këto kuçkëllëqet që përdoren për të sfumuar revoltën, revolta popullore po vazhdon. Pyetja ime është, what is next, apo kush është skenari tjetër? Tani, sikur këto revolta që po bëhen, të ishin organizuar nga ndonjë think tank, sikur bën Soros i thela bie ato revolucionet Portogalli, në këto momente do kishte rënë regjimi. Muan bën përshtypje, shikoj mediat perëndimore, ka pothuajse qetësi totale. Jo, jo, jo. Mediat italiane, duke lënë me një anë modestin personale dhe mendimin tim e kam pasur. Unë duhet të flas për CNN. E ka vënë Facebook tim. Unë duhet të flas CNN-in dhe këto të mëdha që dhe deri tani pra po kemi një farë heshtje. Sikur kjo që ndodh në Shqipëri, të ndodh të vjela bie në Bielorusi, do buçistin të gjitha mediat ndërkombëtare. Amerikanët do jepnin lek, do sillnin agjentët e tyre, do instruktonin, do t'i thonin protestuesve, sulmoni kryeministrin, merreni futuni brenda, sulmoni ministrin e brendshme, merreni futuni brenda, sulmoni drejtorinë e policisë, lironi të Burgosurit, sulmoni policinë e Durrësit, lironi të Burgosurit, por me sa duket, kjo që po ndodh nuk ka një koordinim. Sulmet janë spontane, urrejtje popullore dhe pardon, dhe në përgjithësi protestuesit janë pashtort, pak të në qëfar pa më dhjenë në Tiran, u sulmuan nga policia me ujë dhe gaz do sielës, ama dhe po arrestohen në mas, po arrestohen edhe fëmijë. Dhe po torturohen. Dhe po rrihen, po torturohen. Tirana, si që u arrestohen Tiran, po s'kishe vend më në biruset dhe komisariatet, të më thënë që lite para burgimit përdorin e eufemizmin, një pjesë tyre u sollën Durrës. I kam parë me sy të mi me shenja. Me shenja. Me siguri rrëzon rrugës kena i lëkur banane dhe jamë të tyre. Po rrihen protestuesit dhe ambasada amerikane ose BE-ja të cilat gjithë bëjnë si kuçka kur ndodh fjala bie një protest në Moskë apo në Minsk apo në Bishkek, tani po rrin urt edhe po thonë ju lutem gjeni pashtor, mos përdorni dhunë, dhe nuk po flasim për dhunën brutale që po përdor regjimi Ramës, që nisën që me vrasjen e një qytetari edhe të goditjet, masakrimi, përdorimi blindave tjerë. Kjo që po sjellë, në aspektin afat shkurtër, do sjellë radikalizimin e protestës. Por, pyetja ime është këtu, duke qënë që nuk ekziston një bërtham, me sa unë po shohë, për të koordinuar protestën, për t'i drejtuar protestuesit, për të lodhur policinë. Dje për shumë u lodh policia, po nuk u lodh në Tiranë në mënyrë të organizuar. Thjesht protestuesit e shkret shkonin në Tesheshi Wilson, futeshin në blok, shkonin në Ministri të Brendshme dhe lonin si macja me miun me disa zagar policë i rrëmbenin, i godisnin dhe i fusnin në për rajone. Pyetja është, çfarë mendon ti? A do dalë një grup organizator që do ta marrë në dorë protestën dhe do ta rrëzojë regjimin? Apo do të kemi futjen e paras, ndoshta nga amerikanët, nga socialistët, për të korruptuar ata që njihen si opinion leaders, apo udhëheqësit e masave, dhe ta sfumojnë televizje. A do të kemi ndoshta ndërhyrjen e presidentit Ilir Metës, që ta marrin në dorë këtë protest dhe ta rrëzojë regjimin? Pra, do kemi një skenar Tunizie, një skenar Bishkeku, apo do kemi një grefthyrje të tipit të Lulzim Bashës, dhe pastaj shtypja do të vazhdoj. Kjo është pyetja. Më vjen keq, po nuk jam dakord me opinionet që dhati ju për Minskun e për Bielorusinë në të thash. Unë nuk mendoj ashtu, por për sa i përket trupit diplomatik në Tiranë, kam parasysh ambasadën amerikane, këtë të BE-s, prezencën e ose BE-s, dhe dikube francezët dhe italianët, besoj se do kënë të lashe pa fund. Jam suar qyll, jam suar vim edhe qip për turizm seksual në Tiran, rogat mlaja, larkë qoftë edhe nej rëshpet, se unë zbesoj që këto diplomatë përëndimor marë rëshpet, për ka shumë mlafe. S'kam prova, se unë jam gëzëtar. Gojtë e liga, se unë jam gëzëtar investigativ. Estak sërullat, që pra, bravo. Pra, betohem për krisht që jam su qyll. Po mbaroj qyri, zotri diplomatë huaj, po mbaroj qyri. Duhet kontaktoni me shqiptarët, which count, who count, përdora which mënyrë që u ishme për të lidhur me atë Animal's Farm, fermën e kafshëve të Orwellit. Kontaktoni me to, mos kontaktoni me kukullat.
po mbaron epoka e kukullave. Nuk ka më që Mileti të rrëzoj socialistët dhe kukullat me lukë mbres bëjnë deputet, ministre dhe e tjerë. Do t'i bini telefonve, s'do t'i vahapi njeri, ose do merni për një njën falë, po kam shku ke lagja se fere feni, ose duhet t'i organizoj ato qunat për atë punën, shu që nuk kam kohë të takoj përfaqësuesin ambasadës suaj. Kur të merri përgjigje ti valla se m'fal, po duhet shkoj në kombinat ka ato pallate tre kafshë se duhet më organizuar ato çurat aty, kështu që nuk kam kohë të takoj përfaqësuesin që banon në Rilindje Rix. Këtë përgjigje do të marrin dhe më vjen shumë keq sepse unë na ndjetëm nga sigurimi ndër tjerë u akuzova si terrorist dhe si spion i CIA-s që Amerikës po i bie vlera në Shqipëri. Më vjen shumë keq që prestigji i Amerikës ditë për ditë po shndrohet në Shqipëri deri diku në Kosovë, që Amerika harxhoi qindra milion dollar me bomba për të shiruar Kosovën. Presidja e Amerikës të bëhet si dinari Markovicit, që u thynte 1.2 me markën dhe pastaj shkoi disa qindra mijë dinar një Deutschmark gjermane. Po bie prestigji i Amerikës. Fine, unë them haptas, nuk kam nevojë të marr parë nga gazetaria cilësore çaj ato Pork Barrel Projects që ardo pare ambasadë amerikane, po bie presidja Amerikës. Fajn e keni ju, zotrin dhe zonja diplomat amerikan. Ndroni stilin e punës, nuk ka më kohë për kyl, nuk ka më kohë për të bërë sefa në Shqipëri. Kontaktoni me shqiptarët who matters, who count, ok? E pare kjo, e dyta, nëzire e blindave, edhe shokura minës, nga Melgusha i qoi ca transportierë blindum, që kishim blindin më trash se sa këto i veko të Tigers, unë përdor termin rus për këto, që ka nxorri kjo një nuse e gjallicës Solda Gjaçka në rrugët e Tiranës. Një prej tyre u dojq, tjetra u mor peng nga protestuesit. Blindi nuk u zgjidhje. Sepse boj Olta nuk e ushtri. Nuk e karabinierin e Pinochetit, Olta. Atë ke një, shko përne i kalamot të rejtë, atë e boti. Nuk e ke. Fletë mirë anglisht, por nuk e ke. E me që jemi këtu, firma Oltës për atë bazën e Kuqovës, nuk ka shumë vlerë me këto që pëndovën. Êshtë parajmërim, si dëshamirës e Amerikës, e unë jam ndryshe nga Oltësi, që realisht e kam shumë zeli e atë demokracinë amerikane, po ju parajmëroj, mos u mështesni ke nusja gjallicës ke Olta, mos u mështesni ka e ministra tjetër që ka dashnori deputet socialist, mos u mështesni ke zëvëndës ministrëja që do bëhet ministre, mos u mështesni ke këto. Mos gataroni krevatin me tavolinë e punës. Desk and double bed king size. Janë dy gjëra ndryshme, aman, ju lutëm shumë, mos i gataroni këto gjëra, se do prishni karrierën tuaj dhe ju dalin të lashe. Lene për popullin shqiptar, ne zgjuim vetë punët tona. Me gjak, me djerës, me horligje për i zgjilin. Ne kemi me jetu një 2000 vjetë këtu buzë Adriatiku dhe buzë Jonit. Mirë kejq, jemi ngushtu, jemi shfaros, kemi kundështu perandorit Maja, dushan, në car Dushanin kulmin e vetë, Mehmet Fatiu në kulmin e vetë, atë Muratin e dytë në kulmin e vetë, Sulimanin e madhërishëm i kam bokrë në ngritjen në kulmin e vetë, Himariotët, edhe këto rreth Lleshës, fisët katolike, malsin e Lleshës dhe malsin e madhe, jemi mësuar, ne do mbijetojmë. Edhe italianët, e Selam Musaj. Po, ishe e çuditshme. Shqiparët siguruan superioritet në trupa, në armatime dhe në cilësi trupa, që ishe morali italianët. Edhe imperializmin Amerikan me mbërhozën kërë. Palenemo duho tani, co federas, paska... Palenemo, a ishe kriminit që në nëziu jetën e shqiptarëve. Po du t'ja bëjdo në cikësje në rusëve, po shumë shokën, jo vetëm të Amerikanëve. E po këta rusët ato në dërhyrë në bushit në shpëtojnë nga Edi Ramës? E para, unë nuk e presë shpëtimi nga rusët, unë jam pro-amerikan, po tani të dua, po dua më shumë të vërtetën. E vërteta është që me ato zaval diplomat në Rilindje Rix, nuk di. Unë mendoj se diplomatët e rusë janë shumë herë më të mirë se amerikanët, ata të paktën nuk e mbështesin këtë qeveri zullum qare. Nuk kam kontakte me diplomatët rusë. Jo, të paktën nga ato që shohim publikisht, urrej sa të duash, shaj sa të duash, por do ta themi të vërtetën publikisht. Megjithatë, Gjergji, të falenderoj shumë për këtë bisedë. Uroj dhe shpresoj që regjimi i Ramës të bjerë sa më shpejt. Amen. Dhe që demokracia të mbizotrojë në Shqipëri.
Për mikun tonë Gledis Nano, dua t'i them dhe antiterrorsat edhe spionrit e tjerë që na ndjekin, them që kjo bisedë ishte brenda caqeve politika. Jo, ne kemi konsumuar nenin 55 kodit penal të komunizmit, 55-1, a gjithë dhe qënë propagandë me gojë. A gjithë qënë propagandë me gojë. Bile së ndër shkrujën Facebook që të hajë dhe 55 dyqin, edhe 55 me shkrim. Dhe mendoj për Gledisin dhe zbirot e tjerë që na shohin që kemi qënë brenda ligjeve, urojmë dhe shpresojmë që revoltat popullore dhe demokratike të sjellin konsolidimin e demokracisë dhe unë si një antiimperialist jam që nuk unë jam pro-amerikan, ky është pro-amerikan, ky është tradhtar, unë e dua lirinë e vendit tim, nuk e tradhtar. Edhe unë e dua lirinë e vendit tim, po e shoh perëndim vetë. Edhe unë perëndim, se edhe unë jam perëndimor. Se shiko, por më fal, unë nuk dua që Shqipëria të thehet në një koloni ku të aleat, pra, dhe jo koloni, se do më thënë, këto që bënë ambasada amerikane në Shqipëri, nuk i bënë dot në Itali, nuk i bënë dot në Itali. I ka pas bërë. I ka pas bërë, ku i bënë të në mënyrë shumë të fshetë dhe të sëpistë. Jo, edhe hapës i ka pas bërë, dhe në rastin e Milanos, kur janë 20-30 copë këshu spiuna italian, hynë burg, u pushu nga puna, pra te imami i këllon në barë dhe... Tjere, tjere. Por, pra, ne mbi të gjitha, duhet të mbrojmë sovranitetin tonë kombëtar dhe i lusim sundimtarët tanë Amerikanë që të na respektojnë edhe ne për të drejtat dhe lirit tona. Shqipëria nuk duhet të qeveriset dhe të trajtohet sikur është Tunizia, sikur është Irani, sikur është Panamaja në kohën e Somozës. Jo, Somoza ja vati qitje, është në Nikaragua. Në Nikaragua, do më thënë. Dhe Amerikanët nuk duhet të trajtojnë kryeministrin tonë Rama sikur Somozën, për të cilin thonin që ne e dim që është birë kurve, po të pak të në është birë i kurves tonë. Për fatë keqë, Rama nuk është asë birë kurve i Amerikanëve. Për fatë keqë, për i kujtë është? Ka shumë mama kurva. Ka shumë mama, okej. Ka shumë mama kurva. Ju falenderoj shumë për këtë, për ndjekjen që i bëtë këti debati, kërkojmë ndjes për gjuhën e rënduar që përdorëm, jetojmë në një kohë shumë ekstreme. Si pas vendit dhe ku vendit? Qytetarët shqiptarë po rrihen, po vriten në rrugë, lajmi mirë është që General Lleshi shkoi për Lleshë, një ekstremist, për mua unë e kam cilësuar si fashist dhe jam shumë i lumtur. Pse ofendon fashizmin duke krahasuar me generalin? Të lutem, fashistët janë më të mirë. Dhe domethënë me ato që General Lleshi na ka bërë mua, Gjergjit, shqiptarëve, duke na mbyllur brenda, duke na nxjerr blindat me mitraloz në kohën e koronës. Më fal, do ndërpres se sot që kam qejf. Mor po do na arrestojnë ato për prapje. Paniku u lajme shumë. Jemi, unë prënda ju drejtova, këtë njësit se ne koma në nëhetim. Ja, unë përpër që të arrestovesh atë drejti bajt. Hajde, mëse kanë halë, janë bush burqe të plotë. A, po, s'ka vërë. Janë adoreshe, a vazh, a vazh, me radhë shumë këmë apet. Po të bëjmë një tender ose një këshu me të drejt për drejt, edhe të rihapim s'pashin. Të rihapim, po të vjedhin e sa dhe këtjerë. Unë besoj se firma fusha për i muje botri i burgu në fatit. Na, na fut në burgu. Unë kam besim. Po jo, tani, ne si të burgosur politik që jemi, duhet i kërkojmë këti hajdutit të fushave, që ne të nëjapi kushtet mirë, asë ne nuk prenojmë na futosh në burgu. Po, pare kokaine i ka, duajt, spaj. Pare shumë. A kere mish, ju farinderojmë shumë për këtë debat, për ju protestuas, vazhdoni që të kërkoni lirit dhe të drejta tuaja demokratike, ruhuni nga dhuna policore, mundohun që të qëndroni brënda ligjit, por mos u tërhiqni në asnjë moment nga kërkesa juaj për lirit demokraci. Ashtu si kur shqiptarët historikisht janë quar kunder dhunës dhe diktatit, ashtu si kur ngritëm ne, brezi im dhe i Gjergjit, në vitet 90 kunder diktaturës komuniste, ashtu si kur kosovarët ngritën kunder dhunës së Miloševićit, sot është koha që ne të ngrihemi kunder dhunës dhe korrupsionit që ka kapluar vëndin tonë. Unë nuk po bëj thirje Gledis Nano dhe zbiro do tjerë për përmbysje të rendit kushtetues, me dhunë, por ne për kërkojmë për zbatimin e ligjit, zjedhje të lira demokratike, krijimin e partive populore, qytetare, që përfaqësojnë shqiptarët dhe jo interesat e drogës, të mafjes, apo të ambasadës amerikane që Gjergji i ka shumë për zemër, apo ambasadëve të tjera, kërkojmë implementimin e një demokracie populore, qytetare, ku hajdutët të korruptuarit të shkojnë për para ligjit,
ku policia të mos I vrasi dhe mos I dhunoj protestuesit, ku hajdutët që dalin me video, me kamera, me dokumente për korrupsionin e tyre, të mos kenë vend në udhëheqjen e vendit tonë. Ne kërkojmë një botë më të mirë, një Shqipëri më të mirë. Largimi, dëbimi I Lleshit është një lajm shumë mirë. Lutemi dhe urojmë që Rama dhe regjimi I tij të shkojë gjithashtu. Ju faleminderit shumë. Takojmë përsëri. Ju pafshim. Selam aleikum.